UEFA Europa Conference League. Tirana final 2022. Kjo është parulla që zotron në bulevardin e Tiranës dhe tregon për aktivitetin që kemi pas nesër në qytet, në stadiumin Er Elbenja. Kjo finale pritet me interes, për faktin se është hera e parë që në Shqipëri zhvillohet një organizim i tillë. Stadiumi është i ri, është modern, pa çka se relativisht i vogël. Presim që të kemi një ndeshje cilësore, tifozërit dihet që janë të zjarta, sidomos holandezët, bile me te i kalojnë dhe normën shpesh, të shpresojmë që atmosfera të jetë festive dhe njerëzit të dalin të kënaqur. Shohim që në qytet kanë filluar qarkullojnë edhe të huajt e parë, ndoshta duken si tifozë të Romës, me që italianët janë edhe çik më afër Shqipërisë dhe janë më të përditësuar. Edhe këtu në krahët piramidës kanë vendosur këto pankartat që reklamojnë finalen e madhe. Të shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë dhe festive.